Albin Kurti e fillon me 7 deputet, me 31 deputet, me 46 deputet, me 57 deputet, me 48 deputet, me 57 deputet sot. Pra periodikisht ai provokon çfarë? Mbi Republikën e Kosovës, mbi gjakun e Dardanëve, mbi gjakun e shqiptarëve. Luan Albin Kurti? Dhe del dhe thotë sot, mund të provokojmë zgjedhje tjera, se ai nuk zgjedh dot presidentin tani. Do të thotë brenda vitit e çon Republikën e Kosovës 4 herë në zgjedhje. Je shtet karagjoz. Je shtet karagjoz. Albin, mos bëj shërbim se e kam gati këtu foton. E kam gati foton këtu, Albin. Le të shpresojmë, Mario, që do ta gjejmë më shpejt.